Për angazhim publik të theksuar të çështja energjisë. Po, mbi 10 vite të karierës time i kam kaluar në sektorin energjisë, ku e kam analizuar dhe kam dhënë rekomandimet e mia, kam marrë pjesë në hulumtime, kam marrë pjesë në studime, në publikime, kështu me radhë. Pra, sektori energjisë vazhdon të jetë një katrahure madhe në Republikën tonë, për shkak të neglizhencës, jo kompetencës të qeverive të kaluar, dhe tani të kësaj qeverie e cila përveç që na dha shumë fjalë në kohë të zgjedhjeve, asnjë vendim të mirë, të drejtë në sektorin e energjisë nuk e ke marrë. Dhe këtu ka shumë probleme për t'i thënë. Pra, mbi 93% të prodhimit të energjisë elektrike në Kosovë kemi me bazë lignitin. Po. Kapacitetet e burimeve të ripërtërishme, edhe përse mund t'jenë shumë të mëdhaja, zhvillimi i tyre, investimi në kapacitetet të burimeve të ripërtërishme, nuk po ndodh as me këtë qeveri e as me të kaluarat. Pra, ajo të cilën ne po e shohim, edhe me dokumentet të cilat i kanë draftu, si ajo e strategjisë energjisë, e cila nuk është miratu në kuvend, pra, një dokument ku edhe pas 2 viteve qeveri, të kësaj qeverie, nuk e kemë dokumentin e ratifiku në parlament të aprovum, vazhdojmë të jemi në kriza energetike nga një vit në tjetrin, vazhdojmë të marim vendime për zgjatjen e gjendjes e jashtëzakonshme në sektorin e energjisë çdo muaj, do të thonë është era e 6 ose e 7 nëse zgaboj. Po, masat emergjente vazhdojnë, pra masa emergjente do të jetë një periudhë ku ne marim një vendim dhe e te kalojmë atë krizës energetike, por po e shohim që vendime nuk kemi dhe kemi zgjatje të masave emergjente në këtë sektor. Investimet nuk janë bërë, domethënë as nuk është bërë investimi në termocentralin Kosova, bloku i cili do duhet të rinovohej qysh më herët. As nuk është bërë funksionit, as nuk është bërë investime në kapacitete të reja të burimeve të ripërtërishme. As nuk janë bërë revitalizime të mirëfillta të termocentralit ekzistues Kosova B, dhe as nuk po shihet rruga drejt dekarbonizimit. E për më tepër, as nuk është ulme u diskutu për gazin amerikan si një projekt strategjik për qeverin, për vendin ton. Po e cili... Po gabim në qasje të këti projekti? Shife, projekti i gazit amerikan është projekt strategjik që mbron interesat nacionale të Kosovës bashkë me aliatin ton kryesor. Ti thuhet një projekti jo, sepse ku i dion është i shtrajt, apo nuk e kem studiuar mirë, është ku shë dion, ka qenë gabim në hapa, ka qenë gabim strategjik i qeverisë Kurti, sepse është injoruar qysh në hapat e parë të diskutimit për të. Por ka duhet drejtuhet kushtimisht ky segment që njëherë për gjithmonë të kemi diçka stabile të paktën për veti. Dikur flitej që Kosova të bëjë fuqi energjetike në rajon. Kishte termocentral 2000 megawatt, 1000 megawatt, pastaj përfunduan 5-600 me nxe për ironin 2023-ën do duhet fillonte së funksionuar i Kosova e re, si vjetë, dhe më thonë, e ne dhe Kosova A të mbyllej, ndërsa jemi në 2023-ën, s'ko asë Kosovë 3, Kosova A vazhdojnë të jetë funksionale, e si pas raporteve ndryshme edhe të bankës botërore, 50% e vdekjeve të parakoshme shkakton nga ndotja e ajrit. Pra ne asë po kemi gjelbërt, asë të karbonizuar prej linitit, do të asë me asë njënën, dhe probleme energji. Asa ne, asë këne. Shife. Ndërsa po hargjojmë cindra miliona në blerit e energjis. E vërtet, për diri sa nuk i renevojmë bilet që do kapacitet të cilat i kemë posë këtu. Pra, është me rëndësi me edit një gjo. Po. Kosova do të me shku drejt dekarbonizimit të sektorit energjetik. Pra, do të me shku në hap me botën përëndimore ku përdorimi i lëndve fosile do të zvoglohet atë sa është e mundun. Dhe cilat mundësi ka Kosova në këtë rast. Pra, nëse po flasim për shtimin e kapaciteteve të re,